is quite unpredictable. Edini, lufta është mjaft e paparashikueshme, duke folur për fitoren nga një këndvështrim, ne tashmë e kemi siguruar atë, sepse Rusia donte të shkatronte Ukrainën, ta fshinte atë nga harta e botës, donte ta merrte të gjithë Ukrainën, Kievin, Odesën, qytetet kryesore, dhe ata dështuan në këtë, dhe kjo është fitoria, pra ne mbrojtëm pavarësinë tonë. Problemi që ndron tek integriteti territorial, 20% e territorit tonë sot është i pushtuar. A kemi ne tani një shans për të çliruar këto territore? Mendoj se e kemi këtë shans, dhe ne treguam se mund të jemi të suksesshëm në terrenin që rikuperuam në vitin 2022, pasi një pjesë e madhe e tij ishte pushtuar nga rusët. Vetëm shikoni detin e zi, ku ne nuk kemi asnjë flotë detare dhe pa një të tillë, ne kemi shkatruar pothuajse gjysmën e flotës ruse të detit të zi, dhe ky është një sukses i madh. Pra aty ku na janë zgjidhur duart, ne kemi burime të mjaftueshme, jemi super të suksesshëm. Po, sot në terren situata është e vështirë. Nuk mund të themi se Rusia ka suksese serioze, përveç se në rastin e Avdiivkës, të cilin rusët e morën së fundmi. Ai ishte një qytet me 30,000 banor. Ata e sulmuan atë intensivisht për një kohë të gjatë dhe më në fund ja dolën. Por dua të them, nuk kanë shënuar ndonjë përparim të madh dhe nuk mendoj se ata kanë ndonjë shans për të pasur një të tillë. Por po, ata nuk numërojnë njerëzit, ata i përdorin njerëzit si mish për top. Dhe me këtë, ata po ecin pak përpara. Pra, çfarë do të ndodhë më pas, varet nga mbështetja që do të marrë Ukraina, nëse do të marrim armatim mjaftueshëm. Nëse nuk do të kufizohemi nga këto vendime të çuditshme për të mos sulmuar territorin rus, këtë territor apo një tjetër, nëse do të na japin raketa me rreze 150 km apo 300 km, në këtë rast ne mund të fitojmë këtë luftë. Të çlirojmë të gjithë territoret tona dhe me këtë të rivendosim ligjin dhe rendin ndërkombëtar. Nëse jo, është vështirë të parashikohet, mund të zjasë për një kohë të gjatë.